Gjilani, cilin me Gjilani. Prishtina me shumë mund dargëtoj 3 pikë në duel me Gjilanin, duke mbajtur hapin për titullën e kampionit. Kryqytetasit gjatë pjesës së parë dominuan në takim me skuadrën vendase. Gjilani krijoi rastin e vetëm në pjesën e parë në minutën 43 kur goditja Shabanit përfundoi Ashportës. Në minutën e 50 Boshnjaku u gjuan fuqishëm nga distanca pret portieri Haxhi Amza. Në minutën 75 Basit Kalit përfitoi nga gabimi i Maganit, por se nuk e qelloi Çakun. Kur pritej fundi takimit, në minutën 90 Pevçeri shënoi golin e fitores që kishte vlerë shumë të madhe.